Besimtarët ortodoks kanë tashmë 2 ditë që kanë filluar kreshmën. Për 40 ditë me radhë ata heqin dorë nga ushqime të tilla si mishi, qumshti dhe nën produktet e tyre si deveza. Ndërkohë që deri më datë 17 dhjetor mund të konsumojnë peshkun. Kreshma është një periudhë reflektimi shpirtëror e cila shoqërohet nga lutja dhe meditimi i thellë. Këtë të diel të parë të periudhës së kreshmës në kishën e apostull Pavlit dhe Shënastit, mesha e mbajtur u ndosh nga besimtarë të shumtë. Gjatë liturgjisë hyjnore në kishu dha mesazhi të mos qenit kopratës dhe ndarjes të mirave materiale, por mbi të gjitha atyre shpirtërore me të tjerët. Edhe në kishën katolike të Shën Domenikos të shumt kanë qenë besimtarët që kanë ndjekur liturgjinë hyjnore. Gjatë meshës janë lexuar pasazhe nga Ungjilli i Shenjtë dhe nga letrat e apostujve, dhe është dhënë mesazhi se lumturia e vërtet mund të arrihet vetëm duke besuar tek Zoti dhe Jezu Krishti dhe duke i lavdëruar ato.